Pak ditë më parë, nëpër media të ndryshme u përfol se moderatori Alketa Vejsiu ironizoi emisionin e ri të Luana Vjollcës. Ju lutem shumë mos bërtisni se është edhe Luana këtu sonte dhe shqetësohet. Kështu që çik më ngadal me emisionin. Dëgjoj, jemi kthyer këtu në televizionin Klan një kopë është vërtet zoologjik. Kemi tigra, kemi xhirafa, kemi mjelma, kemi edhe gjithçka tjetër. Tha Vejsiu gjatë puntatës së shkuar, koment i cili u mor si një thumb për Luana Vjollcën. Mirë po puntatën e djeshme, Alketa tregoi sa paqësore është dhe se nuk ka asnjë kujt me Luanën. Unë deklaroj gatishmërinë time për të ardhur në çdo program që realizon televizioni Klan. E bëj këtë në fillim për televizionin Klan, tha Vejsiu në diskutime sipër. Po tek Luana do të shkosh, e ngacmoi Visianu Kcenaj. Patjetër, un luaj në informacion të madh që quhet televizioni Klan dhe jam pjesë e kësaj skuadre të madhe. Dhe gjithmonë më bëhet zemra mal për arritjet e të gjithë kolegëve, për të gjithë produksionet që bëhen këtu. Alketa mendon ndryshe, un jam e hapur që t'i bëj vizitë të gjithëve, përfundoi ajo.